Mirëmëngjes Stela, mirëmëngjes ju zonja e zotrit që jeni duke na ndjekur dhe Gerti njëkohësisht mirëmëngjes. Atëherë dua para se të filloj të gatuaj, dua të përshëndes miqtë tan, siç është Aveksi me salcën pelargoz dhe vajin Altis dhe vajin Flora dhe vitamin të mrekullueshëm. Kemi vezën Reas që kemi të pandar dhe është një vezë e mrekullueshëm për mëngjes dhe për pasuçërinë. I këshilloj gjithë ju pasuçërinë që jeni duke ndjekur në këtë moment, në këtë mëngjes. Konsumoni gjithmonë vezë re, se është një vezë e mrekullueshme. Dhe si gjithmonë në fund fare kemi Eco Market dhe po ju anvisa. Shkoni në Eco Market, aty do gjeni pulën, do gjeni pomodorin, qepën dhe patatën. Në Eco Market. Atëherë ne do të gatuajmë këtë kofë shpule me një pure patatesh me pomodorin. Është një recetë me shumë pak përbërës dhe shumë e këndshme. Atëherë fillojmë me radhën e punës. Pasi kemi marrë të kofë shpule, është një pulë e vogël. Atëherë çfarë bëjmë? E presim këtu te cungu. Me kujdes. Siç e kemi. Atëherë, siç e kemi presur, çfarë bëjmë? I krijojmë bazamentin. Marrim një thikë më të madhe. Marrim thikën e zezë dhe siç e jemi këtu, i krijojmë bazamentin që ta lëmë kështu, më vonë. Atëherë me kujdes bëjmë marinimin, krepën. Jemi mësuar gjithmonë që në shtëpi tonë përdorim pulë me patate. Unë sot pulë me patate vendova për ju zonja e zotëri ta nxjerrim në mënyrë të moderuar. Ta bëjmë një krem. Atëherë vajmë Flora. Marinojmë me vajmë Flora. Shikoni pra, një recetë vërtet e thjeshtë dhe tepër e bukur. Shtojmë piperin si gjithmonë. Ja pra, një kuzhinë kreative, një recetë e moderuar patate në furrë me pulën, si që jemi mësuar, dhe është një specialitet që çdo familje e ka pjesë të traditëve. Këtë unë mendova për të shtuar pomodorinin, domatën që shi, dhe për ta moderuar për ta nxjerrë krem, shumë e bukur. Atëherë nisim me radhën e dytë të punës, që është pjekja e pulës. Më pas të nda vendosim në furrë me temperaturën 200 gradë, që të javën, që të bëhet në brëndësit të vetëm. Atër, ndezim zjarin, maksimum, e thekim, e thekërojmë. Shumë bra, shumë thjeshtë. E lëmë për të nëzirë mirë të ganë e zgarë, dhe pasi ne të bëjmë të, ne të fillojmë me radhën tjetër, si që është kremi patatës. Ja pra, ndiqeni nga hëna në të prende, 5 receta ndryshme, ne gjithmonë të ndetë prende kemi nga dy të ftuar, një shef guzhine dhe edhe një VIP. Ndiqeni këtë fundjavë që vjen, kemi vërtet surprize për ju, shefat ndryshme dhe VIP-at ndryshme. Ky është misioni jonë, qëndroni me ne, na shkruani në adresën e Facebook-ut Ditë e Re, për të dhënë informacione çfarë recete ju keni dëshirë. Ky është misioni jonë. Në këto momente, për gjithë ju që jeni duke na ndjekur, unë jam duke bërë një pulë me patate, po të moderuar. Siç është pulën ne do ta pjekim, kam marrë një pjesë të kofshës, komplet pjesën e trashë dhe cungun, e kam marinuar kripi për të zi, dhe do ta skuq në zgar. Pasi ta skuq në zgar, do ta vendos në furrë me temperaturën 200 gradë, që ta vendos këtu, dhe pasi t'i jap ato theksirën, ato ëmbëlsinë e bukur, unë do ta vendos këtu në furrë. Më pas, pastaj çfarë do bëj? Ndërkohë, do skuq dhe do pomodorini do t'i skuq në zgar, më vonë, dhe do merrem me kremin e patates. Do ta furlojmë dhe do ta nxjerrim. Do bëjmë një pjatë të bukur kështu. Dhe ju vërtet do ta keni një specialitet për fundjavë që mos ha më patate plotë e pulë. Të shijojmë dhe me krem patates, është një gjë fantastike. Kremin të patates mund t'i shtoni edhe rozmarin. Unë kam zgjedhur për ta bërë shito ashtu siç ne jemi mësuar kripi perzi, siç nëna tona ne kam bërë për herë. Unë këto kisha qef ta moderoj dhe gustoj pomodorinë. Atëherë, siç e kemi, e kalojmë këtu. Të marinuar. Dhe me kujdes. Ja, pra, receta të thjeshta, me kosto shumë të ullët për ju të reshikues. Qëndronë, pra, gjithmonë në shoqërinë tonë. Qëndronë në shoqërinë e Stelës dhe të Gertit, me të ftuar të ndryshëm. E nisim ditën e rest së bashku në shoqërinë e njëri tjetrit. Atëherë, me kujdes. Shojmë.
edhe pulën. Në rrasë e nuk do keni tigan zgar, për ju anvisa, skuqeni, fekroni dhe vendosin në furë. Me temperaturë 200 gradë, unë e të mëllë parësue e minutatit, për ju shumë mund të aleni me temperaturë 100 gradë. Dhe e bëhet e mrekullushme. Ndërkohë, bëni purejnë e patates në të mënyrë, si që ndër dhe servir. Purejnë e patates ka dhe mund të ishtoni dhe pana, mund të ishtoni dhe ardë myshku që deli e mrekullushme. Dhe nda bëjmë shqeto si dikur. Atër që bëjmë, fikim zjarën. Dhe si që kemi, e kalem në furë me temperaturën 200 gradë për arsye në kohës. Ndërko, ne fillim me radhën tjetër të punës, më falni, sa harova. Në marim sërish tiganin dhe që bëjmë, ndështojmë pomodorinit. Shtojmë pomodorinit. Dhe ndërko, i jave vedim një skuqje pak më vonë, shtojmë pak vaj ulirit të artis, për arsye se vaj artis ka temperatur pjekje me njerë. Dhe i lëm, të shpëzim zëtësin që ato kanë marë. Atërë, fillim me radhën tjetër të punës që është shumë, shumë e thjeshtë. Atërë, heqim të gjitha gjërat. Dhe me kujdes, që bëjmë? Pidhe, marim qepën, një pjesë të qepës, dhe pidhem e grillë sa më iru të jetë e mërë. Dhe pidhem lezim zjarë. Jo, në kujdes. E në ndosim të, shtem vajnë u liri altis, mikon tonë të pëndarë, dhe që bërë me kujdes, rem qepën. Fyde që patatet në zjetë sa më shpet, që bërë. Fyde, marim patatet. Jarë, i ludhëm kamas të fokusoj të gjitha dhe primit e mine, që të reshikusit të taketë sa më të thjeshtë recetën, dhe që bëjmë patatën e presim në të mëmë, e javim tu, dhe fillem. Me kujdes. Qërim patatët, bëjmë një pjatë të moderuar, po me shije të njërët si dikur, pa i dalu të traditës tonë. Qepën, shiko bërë kamërë, qepën. Qepëa gjithmon e ëmbëlton. Fantastike dhe marim patatën. Vides. Dhe fjede. I ka u gjithë. Patatë. Java shumë e thjeshtë, e bukur, e kollajt për të bërë nga ju zonja e zotri, mishë tamë të pandarë. Mosaro, jemi në studio këtu me Avexin, ku Avexi ka vajnë altis, ka salcën pelargos, ka vitamin. Jemi këtu me vezën rejas. Ndërko, pasi i kemi edhe patatët qepët, që ju e kene pa, ka ardhë momenti, ishtojmë vetëm pak verë të bardë, nuk është në recetën tomë, po është thjeshtë është dëshira ime për ta lëmë pak të athët. Dhe nërko, marim, si gjithmonë, ujnë, i abim një të zjerë. Abim zjarën e maksimum, dhe i lëmë për të zjerë. Marim dhe madhe tashme, i lëmë për të zirë patatët. I dham një kaordisje dhe i lëmë për të zirë. Shije. Perfekte. Dezim zjarin tashme.
Ulim zjarrin e minimum. Dhe shofim domatet që shfryzuam nxehtësinë që zgara kishte. Edhe domaten tjetër, shikoni pra. Gjithçka transparente këtu për ju. Nuk o e zjen. Shohim deri ku ka vajtur ula. Dhe ndërkohë kthehemi tek pomodorinit që jemi duke pjekur. Të gjitha në radhë. Nxjerrim pjatën për servire, ja pra vashta vashta recetës tonë. Po i vjen fundi. Edhe shohim. Patatën. Marim patatet e prera trash. Jo ato që thika ka kapur hodhë. Shohim që do dhe pak. Hapim zjarin, sërisht. Dhe ndërkohë që patatet është duke zirë, marim një të gamë, heqim sërisht domatën, dhe që bëjmë, skuqim pak salt pelargos. Skuqim pak salt pelargos. Vajnë altis, të ofrojmë nga veksi. Edhe. Edhe një pak salës, bëjmë dekor, ndërkohë që kemi mundësi, pasi pula është duke pjekur në proces. Filet, pula është duke pjekur, patate është duke zirë, edhe ne që bëjmë, marim salësën për largosë shkopa. Një salës e mrekullueshme. Marim kripën dhe piperin e zirë. Pjedhe i shtojmë e pjekim. E lëmë e fikim dhe ndërkohë çfarë bëjmë? Me kujdes i ndryshojmë vendet. Dhe e fikim zjarrin. Dhe çfarë bëjmë? Marrim këtu në vend. Me kujdes e grim. Atëherë po shohim që ka vështirësi si çfarë bëjmë? E kalim në vendin e duhur. Me kujdes e kalim në vendin e duhur. Si që kemi, kalim këtu që kama ta shohim. Ja. Ndërkohë, që bëjmë, e vendosim këtu. Fillim e kalim në mesin. Ndërko, e kemi gati kremin, shka pra, dhe sa të fulloj. Ndërko, e lëm këtu. Qa bëjmë? E shtojmë kremin e patates të pjata, shim pak pjata. Kështu avash avash bëjmë gati për të serviru pjatën. Recetën e ditës. Dhe kalem kremin e patates. E marim. Me kujdes që bëjmë. Vendosim një lukë në mes, salës pelargos. Marim domatet. Domaten tu. Ndërko, marim domaten tjetër. E vendosim këtu si për pjatës. Tashmë, me kujdes, marim ullën. Shko për, të thekrisura. Me ngjyrën e mjaltit. Dhe si që kemi këtu
me kujdes. E vendos. Pak piper të zi. Pak vaj ulliri altis. Dhe pjata jam është gati. Kjo ishte pulja me patate e moderuar në stilin tim për gjithë zonja zotëri. Ju këshilloj ta gatoni kështu, pasi ne jemi mësuar gjithmonë me tepsi marrim patate, pulën edhe na vel dhe syrin në ngop, kurse duke konsumuar në këtë mënyrë siç unë e kam siç unë e ju sugjerova dhe e gatova, është një mënyrë e moderuar dhe nuk na vel syrin. Unë ju falenderoj që ndatë kohën tuaj me mua, mirë takofshim dhe të tjera puntata, mirë pafshim.